Po pra, dakord. Dhënë dhënëtare. Dakord. Është për të provuar nëse mundemi apo jo. Jo, po se provojnë ata. Po ti si popull duhet të kesh parasysh diçka që ti duhet të jesh gati për gjithë skenaret. E kuptova. Pamësi se çfarë. Jo, mesazhet i kanë dhënë patjetër. Unë mendoj që ata të cilët i thonë njerëzve fleni gjumë se është NATO, po përgatisin terrenin që. Edhe ky është gabim, po thonë. Ky është gabim. Unë nuk po them ti themi njerëzve ka luftë, mm-hmm. sepse paniku nuk i intereson kujt. Por problemi është që trajektoria që ka zgjedhur Aleksandar Vučić me Dodikun, me kreun e kishës serbe në Malzi, tregon që ata duan të krijojnë Jugosllavinë e re. Çfarë do ndodhë? Jugosllavia e re, Jugosllavia e re. Don të bëj gati Jugosllavinë, ai ka nostalgjinë e Miloševićit ai, ka nostalgjinë e bërjes botës serbe, nuk e ka fsheh zot mia. Kjo botë serbe e plas dhe e shpërthen në rajonin Ilir, kaq e thjesht është. Unë nuk e di çfarë do të bëj Kfori, por komandanti i forcave amerikane ka shkuar dhe i ka thënë dua armat time, dua njerëz. Dhe këto nuk i kërkon për të pirë makjat. Apo jo? Pra, ka ardhur Vučić në pikën ku ndërkombëtarët po i marrin frymën edhe nuk ka më ç manovër të bëj. Vučić do ka tre synime Ilir. Pret të destabilizohet situata ndërmjet Washingtonit dhe Moskës më keq, pra të shkojnë më keq situata. Gjatë kësaj periudhe çfarë do të ndodhë? Gjatë kësaj periudhe Vučić, sipas asaj që unë shoh, është se Vučić do të tentojë të maksimalizojë fitoret e tij. Kush është qëllimi maksimalist i Vučićit, që pse jo ta kthejmë Kosovën se bëhet kinde rreshket situata. Qëllimi numër 2 është nëse nuk arrim të parë të marrim paktën veriun e Kosovës, pra aneksojmë veriun. Qëllimi i tretë mund të jetë të vonojmë sa më shumë planin franko-gjerman. Sepse brenda planit franko-gjerman përveç asociacionit parashikon që edhe flamuri i Kosovës të valvitet në Serbi. Pra, një njohje de facto, indirekt. De facto apo de jure i bje, nëse do të valvitet në... Po, e pa deklarur se ata nuk e hedhin në firmosin. De facto në kuptimin që fakti që është flamuri këtu, jo, e kuptova, ju kanë njohë, po de jure nuk e firmos asë njëri nga këta serbët që janë këtu, sot në qarkulli. Problemi është, në qofë se nuk ka arrin asë këtë, a i do thot të avënojmë pra, planin franko-gjerman. Vučić po merë kohë, po mundohet me gjitha format, me Dodik, me deklarata dhe ti për popullin e vetë. Po dhe mund të nisë edhe sulmet me grupet proxy, pra. Për llogaritë Putinit gjithmonë. Për llogaritë Putinit. Kam edhe diçka të fundit. Po. Mendon se do të miratohet rezoluta për ta shpallur shtet genocidial serbin? Ka gjasa, me sa shikon. Vučić i tha që ka takuar krer dhe zyrtar të lartë të 80 shteteve, i ka takuar dhe ka lobuar fort që ta ndaloj gjatë gjithë kësaj kohë. Unë mendoj që rezoluta e përgatitur nga Gjermania, Shqipëria, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Ruanda, mendoj që do të kaloj. Pse do të kaloj? Pse mendoj unë që do të kaloj? Sigurisht, unë nuk e kam në zakonin. Do të mbushte kupën një veprimi tillë? Nuk, kupën e kujt? E Serbisë? Aleksandar Vučić, për të reaguar në mënyrë agresive. Shiko, se nuk është pak këtë, është palë shtet genocidial, është i bie, është i shkërmoj që është të gjithë filozofin. A i e ka bërë kërconimin bashkë me Milorad Dodikun. Ka thënë në qofë se në shpalëni. Po, kanë betur në kuadrë. Shtet genocidial, po. Kriminel për kriminel, po e qoj deri në fund. Ha? Dhe vërdet. Po. Pra, unë jam që unë i keqë i lagjes, unë jam rrugaci, nuk bëhem më, s'ka shpresa që të rehabilitohem, atëherë po e qoj deri në fund. Pra ata kanë dhënë sinjale. Kjo është frika më e madhe. Ky është kërcënim. Po, ky është kërcënim. Deri tani. Por tani, çfarë tha Dodiku, i mblodhi njerëzit ai në Banjaluk dhe dha mesazhin, tha nuk ka pas genocid, tha, po ka qenë krim, tha, i bërë si arsye për arsye të dëmtimit të madh në luftë, për arsye të vrasjeve, të lodhjes, të raskapitjes, kanë bërë një krim. Pra kanë vrarë 8000 burra. Është normal, do e relativizonte. Po, kanë vrarë 8000 vet brenda ditës me fjalë, gjëra të vogla parancë. Pra, unë mendoj që amerikanët, të cilët, për gjithë ata që na ndjekin, për amerikanët të cilët komandojnë ende sot dhe kanë rolin e arbitrit edhe në Ukrainë, edhe në lindjen e mesme, edhe në detin e Kinës jugut, kontrollojnë deri në këtë moment që ne po flasim bashkë, të gjitha fijet e luajtjes. Mendoj që ata kanë marrë vendim
për ta çuar përpara sepse morën vendim për të përballë me Putinin, jo vetëm me Vučićin. Mesazhi është edhe për Vučićin, si lojtar të Putinit në Ballkan, por është mesazh edhe për Putinin, edhe për Kinën që ne do shkojmë përplasje. Pra, amerikanët tregojnë se nuk janë për hap mbrapsh dhe kanë treguar se në këtë moment kanë marrë vendim mos me hëngër blofin. Pra, mos hanë kërcënime. Kur është vendimi? Vendimi është për të shkuar në përballje masive në Ukrainë, për të çuar para në Tajvan, për të nisë stërvitjen me Filipinët, këtë ditë i Kinës jugut, mesazh për Pekinin, dhe ka shku sot në Riad, në lindjen e mesme, duke folë me arabët për të kontrolu fije të lojës konfliktin Izrael-Hamas. Që do thotë, është mesazh amerikan që fije të lojës deri në këtë moment i vendosë unë, sepse i kontrolloj unë. E vërtet, po duket se edhe kanë vendosur që t'i dalin hapur, o? I kanë dalin hapur. Për t'i vendosur, për t'i thënë këtu e ke vendin. Po, ata tani do të shkojnë me rezolutën për para, mendoj unë, dhe do t'i japin mesazh Vučićit që ti nuk guxon të na çosh ne kërcënime. Pra këtu e ke vjen. Këtu e ke vjen dhe në qoftë se na bën kërcënime për llogaritë të ustallarëve të tjerë, që janë prapa teje, le ta marrin dhe ata përgjigjen që ti je shtet genocidal sepse ke bër krime kundër njerëzimit në 11 korriku në 1995-s, duke vrarë 8000 burra musliman bosnjak në mes të ditës për diell në shekullin 20. Zoti Osmani, faleminderit shumë. Kënaqësi gjithmonë. Faleminderit, kënaqësia është imja. Faleminderit. Vetëm pak minuta publicitet.